Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tender var hazır, Allah'ın efendiyim. Salavat ve selamet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem edelim. Yemi pran çenrës islame në qytetin Pardenon në Itali. Një qendër islame që në te dhe thot gravitojnë musliman të vendeve të ndryshme islame. Marokan, Pakistanez, Bangladesh, edhe Shqiptar gjithashtu, edhe tërbesh nga Maqedonia. Allahu i shpërblyft, kjo qendër islame në këtë hapsirën e madhe dhe thot është një projekt shumë i madh, të cilën tellës e kanë nisë dhe e kanë bledë dhe janë duke paguajt kiste. Por është një objekt i madh që dhe thot ja edhe me iniciativë për thirrjen e muslimanëve shqiptar. Një qendër islame e cila i grumbullon vetvete shqiptarët prej viseve shqiptare. Pastaj i grumbullon dhe shqiptarët edhe prej vendeve musliman prej vendeve tjera. Do thot mundon të bëhen prej atyre që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, o Allah, ka disa njerëz që janë çest mirave dhe mbyllës këshillave. Pra kjo xhami dhe kjo qendër do thot është një çest i të mirave të shumta. Ishin iniciator të aktiviteteve që u bën në disa qytete si Trevizo, e di Porteguara, e vende tjera do të kishin në vizitë. Andaj elusim Allahun që të shpëlejnë ata me të mirat e tij, kjo e bereqet në punë që i bëjnë dhe të aqesh dyrt e hejt dunjën e hejt. Do të shpëlejnë, dhe selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.